Mirë se vini në Inside News. Infrastruktura rrugore është një ndër sektorët më të rëndësishëm në drejtim të investimeve publike dhe me një ndikim të drejtpërdrejtë tek qytetarët dhe mbi ekonominë. Për te kontratave të firmosura, në fakt ajo që ka më tepër rëndësi është ecuria e punimeve, cilësia e tyre dhe kur përfundojnë në të vërtetë të gjitha projektet përmes kontratave të nënshkruara që të jenë të aksesueshme për qarkullimin e automjeteve. Do të diskutojmë ditën e sotme pikërisht për këto tema, duke u ndalur më gjerësisht tek projektet më kryesore, sikurse është zgjerimi i autostradës Tiranë-Durrës, ndërtimi i bypassit të Tiranës, 2 korridoret kombëtare, koridori 8 dhe koridori Adriatiko-Jonian, por edhe kontrata të tjera me rëndësi. Për të gjitha këto kam kënaqësinë të kem në studio zotin Gëzim Noni, është përgjegjës i menaxhimit të kontratave pranë Autoritetit Rrugor Shqiptar. Zotin Noni, faleminderit që jeni me mua në studio. Përpara se të diskutojmë më gjerësisht për secilin prej projekteve që unë përmenda, ju ftoj të ndjekim një insert e më pas rikthehemi në studio. Infrastruktura rrugore mbetet një nga shtyllat kryesore të zhvillimit ekonomik dhe lëvizjes së përditshme në vend. Çdo ndërhyrje në këtë sektor prek drejt për drejt qytetarët, bizneset, zinxhirët e furnizimit dhe sigurinë në qarkullim. Por për te shifrave dhe projekteve të shpallura, ajo që përcakton realisht impaktin e investimeve publike është mënyra se si zbatohen kontratat në teren. Ndërtimi i rrugëve nuk matet vetëm me kilometra asfalt të hedhur, por me respektimin e afateve, cilësinë e punimeve dhe aftësinë për të menaxhuar projekte komplekse që shpesh ndërthuren mes tyre. Por ndërsa kontratat janë firmosur dhe kantierët janë hapur, pyetja që shtrohet është apo ecin punimet sipas planit dhe apo e sillin këto investime në Shqipërinë më afër një transporti modern në 2026-ën. Nga zgjerimi i akseve ekzistuese të ndërtimi i bypaseve dhe korridoreve strategjike, panorama e projekteve rrugore në vend ofron një tablo të gjerë për të analizuar jo vetëm çfarë po ndërtohet, por edhe si po ndërtohet. Një nga projektet më të rëndësishme është zgjerimi i autostradës Tiranë-Durrës. Aktualisht punimet për 5 kilometrat e parë kanë hyrë në fazë të avancuar. Zgjerimi po realizohet në segmentin që nis pas kthesës së Kamzës dhe përfundonte mbi kalimin e Rinasit. Kostoja totale për këtë ndërhyrje arrin në 3.44 miliard lekë me TVSH. Sipas dokumenteve zyrtare, punimet në fazat 1 dhe 2 parashikohen të zgjasin 19 muaj nga momenti i nënshkrimit të kontratës, çka do të thotë se përfundimi pritet në pranverën e vitit 2026. Ndërkohë, 6 shtatori 2025 u shpall dhe fituesi për fazën e 3 të projektit. Kjo fazë përfshin ndërtimin e nyjes që lidh rrugën e Laknasit me autostradën e zgjeruar, një zonë e karakterizuar nga zhvillimi i lartë industrial dhe urban. Pas përfundimit, autostrada do ketë 8 korsi në total, nga 4 në secilin drejtim, ndërsa shpejtësia e lejuar do variojë nga 90 deri 140 km/h, teksa përmirësimi i këtij aksi konsiderohet jetik për lehtësimin e trafikut, i cili sot përbën një problem serioz, jo vetëm për qytetarët, por edhe për bizneset që operojnë përgjatë tij. Paralelisht me zgjerimin e Tiranë-Durrës, gjatë vitit 2025 janë hedhur hapa konkret edhe për ndërtimin e bypassit të Tiranës, një projekt strategjik që synon të largojë trafikun tranzit nga kryeqyteti. Gjatë vitit të kaluar, Autoriteti Rrugor Shqiptar nënshkroi 2 kontrata për fazat 1 dhe 2 të këtij segmenti, me një vlerë totale prej 5.9 miliard lekësh. Kontratat përfshin ndërtimin e rreth 8.5 kilometra rrugë nga Kashari në Vaqar, pjesë e bypassit që do lidh drejt për drejt autostradën Tiranë-Durrës me atë Tiranë-Elbasan. Me një gjatësi totale prej 21.6 kilometrash, rruga do përshkojë zonat jugore, jug-perëndimore dhe perëndimore të Tiranës, nga Kashari në Mullet, ku lidhet me autostradën Tiranë-Elbasan. Traseja do ketë 2 korsi në secilin drejtim, me një gjerësi prej 10.5 metrash dhe do lejojë shpejtësi deri në 120 km/h. Projekti përfshin ndërhyrje inxhinierike, si ndërtimi i 2 urave mbi lumin Erzen, një tunel të ri dhe 3 nyje kryqëzimi strategjike. Për te ndikimit në qarkullim, bypassi pritet të ketë dhe efekt mjedisor dhe urban, duke reduktuar ndotjen, trafikun dhe aksidentet brenda kryeqytetit. Ndërtimi i bypassit të Tiranës lidhet drejt për drejt edhe me autostradën Adriatiko-Joniane në segmentin Milot-Fier, një projekt me gjatësi 114 km, i ndarë në 5 lote. Segmenti Thuman-Kashar tashmë ka përfunduar dhe është hapur për qarkullim, ndërsa 3 segmentet e tjerë janë të kontraktuara dhe ndodhen në fazën e përgatitjes për nisjen e punimeve përmes kontratave koncesionare. Ndryshe nga këto segmente, bypassi i Tiranës financohet drejt për drejt nga buxheti i shtetit. Një pjesë prej 7 kilometrash e tij përkon me seksionin Kashar-Lekaj, duke krijuar një ndërthurje mes projekteve, por me kontrata dhe përgjegjësi të ndara. Një tjetër shtyllë e rëndësishme e investimeve në infrastrukturë është Korridori 8. Korridori 8 konsiderohet si projekti bërthami i infrastrukturës në vendin tonë, ndërsa aktualisht është duke u punuar në 14 lote.
Më konkretisht në drejtimin nga Elbasani në Qaftan, punohet në 8 lote me gjatësi prej 26 kilometra, teksa ecuria e secilit prej tyre është e ndryshme, ndërkohë që në drejtimin Elbasan-Lekaj punohet në 6 lote të tjerë që mbulojnë rreth 20 kilometra, nga 40.7 kilometra që është në total. Edhe në këto segmente ecuria e punimeve është e ndryshme, por autoritetet kanë deklaruar se punimet kryhen me lehtësi për shkak të terrenit fushor. Ky segment nis në afërsi të ish kombinatit metalurgjik në Elbasan dhe përfundon në Lekaj në afërsi të Rogozhinës. Pjesë e korridorit 8 është dhe bajpasi i Elbasanit, që nuk është tenderuar ende. Pas përfundimit të punimeve, ky aks do jetë rrugë kategorisë B interurbane me 2 korsi në secilin krah, ndërsa referuar dokumenteve shpejtësia e lejuar do jetë në intervalin 90 deri 140 km/h. Korridori 8 do lidh portet e Italisë me portet e Varnës dhe Burgasit në Bullgari, duke kaluar përmes Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Në territorin shqiptar, ai shtrihet në rreth 154 kilometra. Jemi rikthyer dhe në fakt zoti Noni, përtej kontratave që ishin në zbatim, edhe gjatë vitit 2025 u shënua në shkrimi njësër kontratash të tjera publike për njësër investimesh me rëndësi në drejtim të hartës së transportit në vend. Në një mënyrë të përgjithshme, përpara se të kalojmë në secilin prej këtyre projekteve më konkretisht, si paraqitet zbatimi i kontratave në teren? Në përgjithësi, zbatimi i kontratave ka pasur një ecuri normale, të mirë mund të themi, duke pasur parasysh problematikat që ka terreni. Deri tani ecuria është e kënaqshme, në vjetë përgjithshme është e kënaqshme. Dhe flasim pikërisht për disa nga projektet më të rëndësishme dhe duke nisur nga kryeqyteti, pa diskutim me zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës, është një segment që aksesohet nga mira automjete çdo ditë dhe ka një interes jashtëzakonisht shumë të lartë për qytetarët, por edhe për shkak të bizneseve që operojnë përkrah autostradës Tiranë-Durrës. Punohet aktualisht në 5 kilometrat e parë përmes 2 kontratave të para të nënshkruara. Si duket ecuria në këtë segment? Më lejon t'ju bëj një korrigjim, punohet në 6 kilometrat e para, pse 2 lotet e para janë 6 kilometra, i cili përfundon tek mbikalimi i Rinasit. Këto janë 2 lotet e para. Referuar dokumenteve zyrtare pranë Agjencisë Prokurimit Publik. Zyrtare, janë 6 kilometra, se janë me dokumenta po flasim. Në rregull. Ecuria e tyre ka qenë mjaft pozitive, do të themi, pavarësisht se duke qenë një aks me lëvizshmëri të lartë, është bërë i lodhshëm për njerëzit, për përdoruesit e mjeteve, por kjo ka qenë e domosdoshme kjo periudhë, është në afatet e tij. Jemi përpjekur të bëjmë maksimumin e mundshëm, jemi në rrugën e duhur për ta përmbyllur sa më shpejt si kontratë. Dhe me qënë se përmundet afatet, pikërisht kontratat e nënshkruara parashikojnë përfundimin në pranverë. Më konkretisht, në cilin muaj mund të themi se dorëzohet kjo vepër dhe do t'jetë në shërbim të automiteve? Këto si vepra si kontrata pritet të hapen për qarkullim të lirshëm të automjeteve shumë shpejt, pavarësisht se njëra prej tyre ka afatin deri në maj të këtij viti që sapo ka filluar dhe tjetra e ka diçka më tutje në shtator të këtij viti. Por për qarkullimin do t'jenë të hapura shumë më parë, kuptohet, duke bërë pjesën tjetër të përfundimit punimeve që nuk lidhen me trafikun. Që ka të bëjë me arredimin, me mobilimin autostradës dhe që do t'jetë një kontratë më vete, duke qenë se kontratat aktuale nuk i mbulojnë? Kjo është një kontratë që përmendet ju, është një kontratë që pritet të vijë në zbatim gjatë këtij viti, të procedohet dhe të hidhet të kryen procedurat e nevojshme dhe të filloj punë gjatë këtij viti. Pra arredimi që është për këto 3 lotet e para, më mirë të themi. Aktualisht që po flasim, ka hyrë në zbatim edhe një loti, faza e 3 e këtij segmenti, i cili ka një pjesë të punimeve që duhet të përfshiheshin në këtë tek 2 të parat dhe vazhdimin deri tek ura e Limuthit që shkon më tutje se 2 lotet e para. Për kontratën e tretë, cilat janë afatet e dorëzimit? Kontrata e tretë është nënshkruar gjatë 3 mujorit të fundit të vitit 2025, kështu që është në fillimet e veta, por shpresojmë që brenda vitit që jemi do të kemi rezultate konkrete të saj. Ju përmendët afatet konkrete, në fakt, sidomos për ato 6 kilometrat e parë që përfshin lotin 1 dhe 2, dhe thoni që do të dorëzohen më shpejt, pra në kuptimin e aksesimit të automjeteve, pra që edhe korsit e reja të jenë në dispozicion të qytetarëve. Pak a shumë kur parashikohet që të ndodhë kjo?
Ndoshta se thjesht nuk dua t'ju rris pritshmëritë njerëzve se janë sensitiv në këtë drejtim, por ne pretendojmë që brenda muajit që jemi të ndodhi kjo gjë. Pra brenda muajit janar do të kemi hapjen e kursive të reja. Sigurisht do të varet diçka shumë nga koha, sepse një mot i ftohtë nuk i favorizon shtresën e fundit të asfaltit që ka ngelur, sepse duke qenë me një trashësi relativisht të vogël, është e ndjeshme ndaj temperaturave dhe lagështirës nëse do të kemi. Sigurisht që ka edhe projekcione se si do të ndikojë ky aks në drejtim të lirimit të qarkullimit. Çfarë mund të themi në këtë drejtim? Presim shumë, në këtë drejtim presim shumë, sepse është pjesa kryesore që është dalja kryesore e Tiranës në drejtim të veriut dhe veriperëndimit. Sepse dalja e kësaj korrespondon me blegëzimin e Rinase, korrespondon me lidhjen e autostradës Thuman-Kashar, një aks shumë i rëndësishëm i vend qarkullim kohët e fundit, vazhdimin për Durrës, dhe këtu bëhet një farë ndarje trafikut që del nga Tirana që degëzohet paktën në 3 drejtime. Shumë e qartë. Dhe meqense përmendet Thuman-Kasharin, aty afër ka nisur më saktë zbatimi i një projekti tjetër të rëndësishëm që është Kashar-Nyja Vaqar, apo një prej segmenteve, po themi, të bypassit të Tiranës. Shpeshherë ngatrohet në fakt me Unazën e Madhe, por kemi të bëjmë me një aks tërësisht të ndryshëm nga Unaza e Madhe. Çfarë po ndodh në fakt me këtë projekt? Në këtë projekt ne kemi paraprir pjesës së koncesionit që do vazhdojë nga Vaqari për në Lekaj, dhe kjo ne kemi marrë pjesë përsipër pjesën që të bëjmë pjesën lidhëse të këtij koncesioni, që nesër të jetë efektiv me vazhdimin e Thuman-Kasharës, ndërkohë dhe me vazhdimin e bypassit të Tiranës, sepse vazhdimi i kësaj do të kalojë në bypassin e Tiranës ose do të vazhdojë tek nyja e koncesionit që pritet të fillojë. Pra është një segment që pak a shumë i përputhet të njëjtës gjurme dhe por që do të duhet të ndërtohet nga autoriteti rrugor shqiptar me fondet buxhetit të shtetit. Që ti paraprihet tash të jetë gati në momentin që do jenë gati vazhdimi i koncesionit. Këto 3 kontrata në fakt, pavarësisht se nuk janë përgjegjësi e drejt për drejt e autoritetit rrugor shqiptar, koncesionet që ju përmendni, janë 3 kontrata që janë nënshkruar dhe nëse ju do të kishit një informacion mbi ecurinë e tyre në çfarë faze ndodhemi, sepse flasim për një nga korridoret më të rëndësishme, është korridori blu që njihet në gjuhën e përditshme, por korridori Adriatiko-Jonian. Këto janë kontrata që menaxhohen nga Ministria e Infrastrukturës dhe atje janë kryer gjithë procedurat e këtyre duke qenë se janë kontrata koncesionare. Pjesa që ka lidhje me ne është sepse ato azhërnohen me ne, diskutohen me ne dhe kalojnë në një organ që ka institucioni i ARSH-s, që është Këshilli Teknik, pra për të bërë vërejtjet finale që mund të lidhen me projektin, me mirë funksionimin e tyre. Shumë e qartë, dhe për të rikthyer në fakt tek bypassi i Tiranës, janë 2 lote që tashmë janë të kontraktuara në 8.5 kilometra të gjatësisë prej 21 në total që është ky bypass. Si paraqitet icuria, sepse nuk është se kemi shumë kohë që janë nënshkruar kontratat, si paraqitet situata punimeve në terren? Këto 2 kontrata janë shkruar gjatë fundit të vitit që sapo lam pas dhe ecuria e tyre deri tani ka qenë, mund të themi, mjaft e mirë. Është diku ke 7-8% e totalit të punime për të 2 lotet dhe pritshmëritë janë për të vazhduar me këtë ritëm, nuk ka as edhe ndonjë pengesë, edhe shpronësimet janë diçka pothuajse e zgjidhur si situatë dhe sepse ka dalë në fakt vendimi i Këshillit të Ministrave me të gjitha pronat që preken dhe që shpronësohen, sepse pa diskutim që elementi i shpronësimeve është pengesë her pas here në punën tona gjithmonë ka pasur problematika që lidheshin me shpronësimet. Në këtë rast mendojmë që jemi diçka më. Në fakt u përmend edhe në insert, bypassi i Tiranës është një nyje e rëndësishme jo vetëm për lotet e autostradës të korridorit blu, por edhe nga ana tjetër edhe në drejtim të evitimit të trafikut tranzit që njihet, pra për hyrje në kryeqytet dhe praktikisht do të lirojë edhe një pjesë të trafikut në kryeqytet. Kur parashikohet të përfundojnë të paktën këto kilometrat e parë që tashmë janë kontraktuar? Kilometrat e parë mund të jetë e pritshme atyre është fillimi i vitit 2027, por kjo lidhet me që të vjen në funksionim këto lidhet me pjesën tjetër të koncesionit. Dhe meqense jemi tek pjesa e koncesioneve,
Cila është diferenca dhe ecuria e projekteve nga eksperienca që ju mund të keni ndër vite? Kemi një ecuri më të mirë tek kontratat koncesionare, pra rrugë që ndërtohen përmes partneritetit publik-privat, apo rrugë që ndërtohen përmes financimit të drejt për drejt nga buxheti i shtetit? Në këtë rast, financimet me koncesion, se kemi dy lloje, kemi financime me koncesion edhe me partneritet publik-privat dhe me buxhetin e shtetit. Në fakt, me koncesion rezultojnë paktën kështu na rezultojnë që janë më efektive si investime. Realizohen shumë më shpejt në kohë, sigurohen financimet nga privati që nënshkruan kontrata për këtë punë, dhe janë shumë më shpejt eficiente për të përdorur se sa kontratat e tjera. Me qartë. Të paktën kështu na rezulton. Gjithsesi, një nga korridoret më të rëndësishme kombëtare, strategjike, koridori 8, është vendosur dhe financohet nga buxheti i shtetit. Në fakt janë 14 kontrata në total që janë lidhur për 2 drejtime të këtij korridori. Të ndalemi fillimisht tek segmentin ai që edhe është kontraktuar më herët nga Elbasani në drejtim të Qafthanës. Janë 8 lote në total ku punohet në këtë segment. Si paraqitet ecuria e punimeve? Si që thatë edhe ju, janë në total 14 lote, por theksoj që pjesa Elbasan Qafthan që i themi që i referomi ne, loti parë ka përfunduar, ka kohë që është përfunduar, është në funksion, një pjesë e tij për të mos bërë kaotik trafikun, dhe vazhdon puna në lotet e tjera, në 7 lotet e tjera. Sepse njëri nga drejtimet e lotit parë ende nuk është i aksesueshëm për qarkullim plotësisht, të themi. Pikërisht për të mos bërë konfuz trafikun, por ai është i gatshëm për të hapur, por për të mos e konfuzuar trafikun për shkak të ecurisë së loteve të tjera. Po, do të krijon një problematik tjetër në trafik, prandaj nuk është vënë në qarkullim. Ecuria tek lotet e tjera deri tani konsiderohet pozitive, edhe pse ka qenë një aks mjaft i vështirë, ku ka pasur mjaft problematika që lidheshin me aksin ekzistues, ku në shumicën e rasteve detyroheshim që të lëmë, se duhet lënë eficient aksi ekzistues për të mos pasur problematika me zonat dhe banorët që i aksesojnë këtë aks, për të mos krijuar problematika hyrje dalësh e të tjerë, të cilët jemi detyruar të ta shikojmë me vëmendje, ta rishikojmë, derisa kemi rritur, tashmë kemi versione përfundimtare për këtë gjurmë. Dhe nëse mund të përmendim disa përqindje të ecurisë, sigurisht që nëse flasim për 4 lotet e parë, ato janë tenderuar dhe janë kontraktuar më herët se 4 lotet e dytë, dhe besoj janë në fazë më të avancuar? Janë më të avancuar, është e vërtetë, unë kam një ecuri të tyre, por nëse do bënim një total të gjithë këtij segmenti për këto loti parë ka mbaruar, po 7 të tjerët, mesatare e tyre është rreth diku ke 60%, por lotet e para kuptohet janë më të avancuar, janë të 70-75%. Loti dytë në fakt, që përkon me zonën e Mirakës, që është edhe pak më problematiku, ndoshta në drejtim të zbatimit të afateve kontraktuale, duhet kishte përfunduar në këto momente? Po, por duhet dalim tek ajo që diskutuam, që një problematik ka qenë puna e shpërndësimeve në atë zonë e para, dhe e dyta kemi edhe një problematik tjetër, se në këtë zonë kemi dhe në disa vende tjera, por kjo që duhet ishte bërë të ishte zgjidhur më përpara, ka lidhje me spostimin e linjave të tensionit lartë, të cilat varen nga OST-ja. Ne më së fundi, se për shkak specifikave që ka kjo si operator në treg, që është i vetëm, tashmë kemi zgjidhur gjithë procedurën se si do veprojmë me OST-n, për të futur në një marrëveshje dhe për të është paraqituar në buxhet, që kjo gjë të zgjidhet për gjitha nevojat që ne kemi me është një tender në fakt që është bërë gati nga autoriteti rrugor shqiptar dhe besoj këto ditë duhet të hapet për spostimin e linjave. Pra linjat e tensionit lart kanë krijuar vonesa në drejtim të përfundimit. Kanë, sepse kanë specifikat e tyre, nuk është diçka që mund të bëhet nga një operator thjesht në një kantier. Duhet një azhurnim. Dhe kur pritet pak a shumë ti kemi të paktën ato 4 lotet e parë që besoj shkojnë diku në afërsi të Librazhdit nga drejtimi Labinotit, po themi aty ku fillon kjo gjurmë, pak a shumë që të jenë të paktën ndoshta dhe njëri prej drejtimeve, siç jemi mësuar të shohim shpesh herë hapjen e autostradave. Loti 2 dhe loti 3 pothuajse është gati, është pothuajse përfunduar, po varet nga loti 2, besoj, sepse edhe 2 tunele që ka loti 2 të tashmë janë të hapur.
tash mbetet të zgjidhim vetëm problematike, ndoshta shpronësimet janë pothuajse të zgjidhura, por ngelet edhe problemi i linjave ose të spostimit të tyre, po besoj që brenda vitit do të jetë e zgjidhur. Ndërkaq, për koridorin 8 punohet edhe në një tjetër drejtim nga Elbasani në drejtim të Lekajt me 6 kontrata të tjera. Aty të paktën paraprakisht është deklaruar që situata është më lehtë për shkak të terrenit fushor, si paraqitet situata? Jo vetëm për shkak të terrenit fushor është më e lehtë, por është një aks i ri ku nuk varesh nga trafiku dhe nga këto probleme dhe është shumë e thjeshtë punohet. Me përjashtim të pak problematika që mund të ketë pasur me zonat që lidhen që kalon rruga për të bërë lidhjen e tyre për të mos u kriju problematika. Pjesa tjetër nuk kemi pasur problematika dhe me shpronësimet pothuajse i kemi të zgjidhura dhe ritmi ka qenë më i mirë të këto kontrata. Dhe këto pritet që brenda vitit të jenë efektive. Afati në fakt po, është dhjetori 2026 dhe është një afat i arritshëm. Është plotësisht i mundshëm. Te këto kontrata është plotësisht i mundshëm. Ndërkohë që janë bërë gati procedurat dhe për 4 lotet e tjera deri në përmbylljen e këtij aksi deri në Lekaj, tash të shpresojmë tek ecuria e tyre. Ky është një lajm i ri në fakt që nuk është i njohur edhe për televizionin Skan që ka informacion të detajuar në lidhje me projektet rrugore. Projekti është përfunduar, domethënë deri është dhënë dorë fond, është miratuar projekti në ARSH dhe thjesht priten ato hapat për procedurat për të vazhduar. Dhe që gjithashtu ky është një segment që pa diskutim ndikon edhe në drejtim të lehtësimit të trafikut, sidomos për aksesin e jugut të vendit. Sigurisht, për aksesin e jugut po tentohet të bëhet diçka akoma më shpejt që të lidhet Tiranë-Elbasani, po mendohet janë gati 2 procedura që do fillohet me këtë gjë me nyjen e Bradasheshit për të bërë lidhja me pikërisht me këtë pjesën jugore të korridorit 8. Në afërsi të ish metalurgjikut, mos gaboj. Sa kilometra është e gjatë kjo nyje e re që parashikoj të jetë një zgjidhje, po themi, e përkohshme në drejtim të trafikut që krijohet në afërsi të rrethotullimit Bradasheshit? Kjo është më shumë është nyje se sa është distancë, dhe nyja ka ato specifikat e veta, ka hyrje dalje, është një goxha nyje e rëndësishme. Kështu problematika është nyja, nuk janë distanca. Në qartë. Pritshmëritë kanë qenë në fakt ose të paktën kërkesat që kjo nyje të jetë në përdorim në verën e këtij viti. Është realist ky afat? Të shpresojmë. Duket pak i vështirë, po të shpresojmë. Sepse synimi është që të lehtësohet qarkullimi i trafikut gjatë verës, por vetët për tu parë. Atëherë nëse kjo do të arrihet. Zoti Noni, diskutuam për disa nga projektet e këto janë ato më kryesore, pa diskutim që janë edhe rrugët ato, po themi, koridoret strategjike të Shqipërisë dhe që pa diskutim në momentin që do të jenë të përfunduara do të jenë një lehtësim i madh për trafikun dhe për lëvizjen, qarkullimin të qytetarëve, por edhe të mallrave, pa diskutim. Ka projekte të tjera të rëndësishme pa diskutim edhe ato që ju do donit të ndanit me ne disa prej kontratave më të rëndësishme që ju menaxhoni aktualisht? Po, kontrata që kemi në menaxhim, përveç këtyre që mund të shtojmë një aks tjetër që është shumë i rëndësishëm që punohet prej kohësh, është aksi Berat-Ballaban, i ndarë në 3 kontrata, të cilat loti 3 që i themin është pothuajse i përfunduar dhe ngelet puna ka ecur mjaft mirë tek lotet e parë dhe të dytë. Pra praktikisht ato janë asfaltuar dhe janë lehtësi për qarkullim, pavarësisht se janë në trafik dhe njëkohësisht edhe punohet për të përmbyllur gjithë kontratët. E qartë. Për të folur pak për anën procedurale dhe se si ju operoni në drejtim të menaxhimit edhe të kontrollit të kontratave, jo vetëm drejtim të zbatimit të afateve, por edhe të cilësisë, si funksionon kjo pjesë, sa shpesh monitorohet zbatimi i tyre, çfarë ndodh pra në procesin që ju kryeni? Në momentin që ne marrim kontratën për zbatim, kuptohet, bëjmë ato procedurat tona që në bashkëpunim me kontraktorin dhe me mbikëqyrësin e punimeve që është një hallk shumë e rëndësishme e autoritetit rrugor shqiptar, pra që është syri dhe veshi i autoritetit rrugor në kantier. Dhe në këto kushte pastaj fillon zbatimi i kontratës. Njëkohësisht kuptohet që mund të dalin problematika, të cilat evidentohen kohë nga kontraktori, supervizori, i përcjellet shqetësimet ARSH-s. ARSH-ja është gjatë gjithë kohës kur ka problematika në terren, shkon, kontakton, shikon, bën vlerësime, në momentin që gjykohet diçka për të ndryshuar, për të përmirësuar, pajisë dokumentacioni dhe vazhdojmë me miratimet e procedurave. Çfarë ndodh në rastet kur ju konstatoni mos respektim të afateve që
ndonjëherë vijnë për shkak edhe të marrëdhënieve që duhet të keni me institucione të tjera, sikurse ju përmendni për shembull linjat apo edhe shpronësimet, por edhe kur këto vonesa shkaktohen ndonjëherë nga kontraktorët. Kur shkaktohen nga kontraktorët është pjesa më e thjeshtë sepse penalizohen kontraktorët dhe është e zgjidhur. Problemi është tek bashkëpunime me institucionet dhe këto, ku ne ose shpronësimet është që problematike jona, sepse kuptohet ka probleme akoma të cilat nuk është se mund të marrësh zgjidhje më herë që në momentin e evidentimit gjurmës për të bërë shpronësimet. Po kanë ato procedurët e tyre dhe kjo na krijon një farë ngërçi. Shumë e qartë. Na fate. Kemi mbritur në minutat e fundit dhe nëse mund të bënim një përmbledhje, cilat janë ato akse, segmente që parashikohet të dorëzohen brenda vitit 2026, një përmbledhje. Po, brenda 2026 thash kjo pjesa e korridorit 8 Elbasan-Lekaj, këto lotet e para pritën që të jenë gati. Njëkohësisht tek pjesa Elbasan-Qaftan pretendojmë që të kemi përmbyllur lotin 2 dhe lotin 3. Shpresojmë shumë edhe 5-ën, që është tuneli, që të ketë përfunduar, pastaj pjesët të tjera do të jenë në vazhdimsi. Kemi dhe autostradën Tiranë-Durrës. Sigurisht kjo është e para. Shumë falemnderit zotin Oni që ishit me mua në studio. Falemnderit juve. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues që na ndoqët bashkë, mirupafshim.